مو ویکچ پرتا دیم وایزا چه برتید که چلو دار چه که دباتی پری که تنیرس edhe në vjeket që bën teme diskutimit. Këto që kemi po të 2-3 dite, 4 dite një aftë e fundit, të regan më mirë që ku është drejtësi e kusën. Edhe për drejtësi kemi për shumë dite. Që ata njerës kanë luftu për shtetë ligjorë. E më këthy kjo punë me... Sa kanë luftu për e të në që ata sa janë? Që ata sa janë? Që ata sa janë? 60.000, 70.000. Që ata sa janë? Që ata në foli me numë, se di me numë. Nuk di me numra, me ditë ata që janë përgjesë, nuk e di me numra. Që ata sa kanë qenë. Po, shteti ligjorë, e më këthy këtë temë, po, teme për dëshmet e portaleve. Ashtë e pa përgjesi. Më nëzirë ushtarë që kanë qenë ushtarë të vërtit, e më më shefë. Që në besoj, aje që kanë do dhe akon për me mbytë jetimin, për me kompromitu jetimin, më më shefë mashtrosit. Dhe kjo nuk mund me ndodhë, asë nuk ka ndodhë nga ata djemë që e mashtërës, në e që ka futë atje, asë e vetëm për ka ndodhë në zyret që ne presim me tu drejtësinë. E ka logistike, i ka rrogat, i ka pak, i ka gjitha, dhe lejën me ndodhë një gjithë atyrë, mësë me bo një jetim cak, drejt, pa anshëm, ju më ngutë. Po me ndodhë kje që ndodhë, dikush dhe me marë përgjësi për këtë punë. Dhe jetimi e në bo për para, në Po kjo dhe herë të regon që segmentet saktuar atë institucionëve hetimore të Kosovës kemi të lashë. Dhe ata duhet me marë përgjësi me që këtë punë të i fundë, ma jo më tash për mashtrusit, po përshka që në kompromitu djemë që kanë qenë. Kush i jep përgjësi? Shumë letë për po komprimitu e njërë, shumë letë për po mire njërës në frëgujë. Qa e djallë që ka qenë ushtarë për një me, ka do alemni si mashtërës? Dikush të të mjëllon përgjësia ati. Dhe këtu ka ndorë ka zyve dhe progurisë ata emra. Ku është e përgjësi? Kjo shtetë të mjëllon përgjësi, pse ma ki prejkë dignitetin? Një burit 50 vjetë gjatë vjetë, ndërshëta neoni është i vdekur. E ka bobën e vdekur i ka do alemni mashtërës. Në ndërku, ndërshëta është i plagosër. E unë e di 3-4 vetë, mungëm nga dhirë të fërë plagosër. Ja ki prej identitetin, kush? Jo e portali, jo ti si opinionist, gazetarë, se mund me gabu. Institucioni i hetimur, institucioni i drejtësis, që ka pas ko, dhe ka logistikë, dhe ka instrument me etu dhe i fundë të mësë me gabu.